Kom refuzu me folë për ketë. Edhe, mirë po, veta e dini, ose pa mundur, veta ose pa e dini, mundur, mos mi u përgjigje edhe pyetje vetë kësaj. Po. Kësaj natyre. Unë kam, sigurisht kom kryu diçka një jetën time. Edhe mund... Dhe që keni kryuar vetë, po, asë keni trashëguar dhe asgjë, po. Edhe mund lirisht quhem se ndoshta jam të një bilioner, si që thonë. Mirë po, askon nuk e kom shprej, asë në sjellet e mia, nuk e kom shprej atë asë në punën time, asë në përditshmërinë time, nuk e kom shprej. Por arsye se edhe ju... Ndoshta e dini, po edhe njerëz që jënë ofer me, e kam po se unë kom bet ai njeriu i rëndomt. Po, pa tjetër, kjo është çështje e karakterit njeriut. Po, unë ju pyeta sa mund tjetë pasur, është disa miliard? Është disa miliard. Disa miliard euro. Disa miliard. Dhe një pyetje kam shpesh herë. Pra, nëse shifet edhe paluqmeria... Pa tjetër, pa tjetër, pronat e paluqme, pa tjetër, gjithë asetet. Po, pyetja nga njerë vjen, kur ke bërë disa milion, ke bërë goqa milion, përse të duhet të shkosh në miliard? Është sfidë tek njeriu? Jo. Se mbesoj edhe me milion jeton shumë mirë. Është përgjegjësia. Është përgjegjësia? Është përgjegjësi tepër e madhe. Puna ime nuk është një punë që unë tash jam fetishist në kontrata dhe shkoj, bëj një kontratë te naftit dhe kthehem dhe unë fund nafti është djeg, dokumentacioni është në arhiv dhe në bankë kam me fitimi. Nuk është natyra e punës time ajo. Natyra e punës time është një kontratë e lidhur, ajo ty tash... Shihë, zoti Pacolli, kjo duhet jetë deklarimi pasurisë. 140 milion euro, po është 90 milion euro, 122 milion euro, pu sa shumë para. Këto janë në Kosovë. A vetëm Kosovë janë këta? Po. është në Kosovë, e imja personale. Në dhe këtu, tash me një kontratë të hënë, blenë të hënë përgjithsi, për arsye se ti tash angazhon njerëz me implementuat kontrat dhe ti ki përgjegjësi për ata njerëz dhe për bashkëpunëtorët e mi që të punojnë, unë i konsideroj si familjes time dhe unë duhet të punoj edhe matutje. S'munde me ndërprej atë kontratë, me thonë, po i marë fitimin edhe... A i gëzon njeriu gjithë për para, zoti Pacolli? Por jo, i gëzojmë ne të gjithë që punojmë këtë kompani. Unë sot operoj me mbi 15.000 njerëz, po mendoj. 15.000 njerëz në gjithë botën? Në gjithë botën. Oh.